Nga ferri i burgjeve të diktaturës në një shembull frymëzimi për komunitetin. Sot Thanasdes po i ka kaluar të 90-at, ndonë se mbikurizm mban vuajtjet e 16 viteve në burgjet politike. Së bashku me Nicën, bashkëshorten e tij, vendosën që një pjesë të parave të dëmshpërblimit t'i përdorin për rekonstruksionin e pallatit. Duke e cilësuar një shembull frymëzimi në kryeqytet, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj bëri një vizitë në shtëpinë e ish të burgosurit politik, teksa i dha medaljen e mirënjohjes së qytetit. Kjo është medalja e qytetit që ne japim për gjithë qytetarët të nderuar që ne kemi. Do ndoja të ta jepe personalisht, edhe të falenderoja në emër gjithë qytetit. Kjo është vërtet që ti ke ndihmuar vetëm shkallën tënde, ama frymëzimi është për gjithë qytetin. Edhe unë shpresoj shumë që jo vetëm ti që je 91 vjeç, po edhe këta që janë më të rinj, të frymëzohen nga shembulli yt dhe të kuptojnë që vuajtjet njeriu nuk e bën më të keq, njeriu e bën më të mirë. Bashkëshorti e Thanas Despos tregon se për këtë veprim kanë marrë dhe falënderimin e banorëve të pallatit që në hyrje të shkallëve kanë vendosur një plak dedikimi për të. Të jetojmë në mënyrë të qytetëruar edhe jashtë rezidencave tona. U mbaroi ajo, do bëjmë një ceremoni të vogël, një ceremoni kështu, po mirë tash, kur ngrihemi në mëngjes, me shikoj në plakën të bënë atje. Plaka bënë ka mëngjes. Nuk e di, nga 91 vjeç më erdhi logjika dërsëtimi dhe tha, më bën 70 vjeç. Pas ndryshimit të ligjit të dëmshpërblimit për ish të përndjekurit politik, ku ata që ishin ende gjallë përfituan të parët, Thanas Despo u shpërblye me 4 këste brënda një viti për 16 vitet e burgut të padrejt, që ai kishte kryer në kohën e diktaturës komuniste.